është zhvilluar ceremonia e lëmtumirës së të madhit me Dinxhega, i cili u nda nga jeta 2 ditë më parë. Aksidenti ndodhur përpara një viti në Kanada i solli një paralizë profesorit Xhega, dhe që nga ajo periudhe deri në ditën kur mbylli syt, vuajti derisa u poshtë përfundimisht nga smundja. Përmes omazheve të zhvilluara në pallatin e kongreseve ish hylli i futbollit shqiptar dhe një ndër trajnerët më të suksesshëm, është nderuar nga personazhe të shumtë që kanë njohur nga afër. Ish futbollist, trajner, zyrtar e politikan kanë respektuar emrin e Medin Xhegës. Sot me hidhërim të thellë përcjellim Zotin Xhega, të paharruarin, një personalitet i shquar jo vetëm i botës sportit, por edhe një qytetar i devotshëm. Një njeri me cilin kam pasur edhe njohje të drejtë për drejtë, njëri me karakter të fortë, gjë e cilën ai demonstroi jo vetëm në botën e sportit, por edhe në politikë dhe në radhë parë në marrëdhënie me qytetarët, me kolegët e tij. Kjo është arsyeja që ai nderohet sot nga të gjithë. Shpirti i tij u pret në paqe. Ishte një yll i futbollit shqiptar, një njeri ndër më të dashurit për qytetin e tij, për skuadrën e tij, për kombëtaren edhe e futbollit, në fakt për çdo qytetar. Emocionet që ai ka dhënë shqiptarëve sigurisht janë mbetën në mendjen dhe në shpirtin e çdo qytetari shqiptar. Ishte një shqiptar i jashtëzakonshëm dhe i dashur për gjithë ne. Sot ne kemi humbur një njeri të dashur që na ka përfaqësuar në mënyrën më dinjitoze kudo që ai ka qenë. Medin Xhega është ikon e futbollit shqiptar. Brezi ime njëhë si ikon, brezi para me e ka shijuar futbolin e ti. Medin Xhega është trajneri që na fali emocionet më të paharrueshme dhe na bëri krenar. Dhe kjo trashëgimi e bën Medin Xhegën pavdekshëm. Një ndarje parakoshme, e parakoshme dhe dhimshme për familjarët, njerëzit e dashur, po për gjithë sport dashësit, ishe një figurë që kryej respekt. Është një humbje madhe për botën e sportit. Një humbje më e madhe për futbollin shqiptar, por gjithsesi për çfarë ka arritur profesor Dini, për gjithë kontributet e tij dhe çfarë ka lënë në këtë histori, në një lloj mënyre duhet t'i themi që duhet prehesh i qetë për gjithë ato që kontributet tua në shoqërinë shqiptare. Lamtu mirë profesor.